Po ho he një të knaq. Ani, shko Se ko. u më ra sholli. Ani, shko ko, shko bone, shko dulja. Jem knaq në Turkia. A knaq. A? Au, knaq jem, njëri, e kom marrë biletën, e Fesusit, ja unë kësha zemrën, e kom qitë në Romë, edhe atë kornizën kom e mirë, në murë, e mi ka zuni pa unë. Pa ja, pa sa për një pa ti do është nërë mu martue, o bastre. E vërtet, e vërtet, më martu një pa të bëhen ma vonë, për tash, Aha. tash mos për martona verën tjetër, koftë kismet për Zotit. Ja, ja, se për mu martue do të me gjetë na një bastre. Gjetë e kom, gjetë e kom, një kamerere në Turki aty një farë. Zejnepi, Zejnep! Perfekt, perfekt, shumë e mirë. E tash për shku me letra, mos e bot madhe. Ja, ja, bastre, se na kem nejt aty bashkë të ankon, aty nuk ka pas Zejnep. E vërtet, nojt kem, po ti natën ke flajt, kjo pasuria ka punu, të natën e lumet gotë. E moj llokum, të se fort mirë po do. O, shë lakume, shë lakume në atë vend se pa që nonën me Idris, e me Zejnep, e me qka ka heq mo, heq mo pej syve. Tash jam për rrugës. Heq, et! Ej, nalë më dhe ti matë qifteli, se pa që mandolinën e nonës edhe kap me gugut ka të heq me piqatë.